kryesisht me tu. Kuptohet, banesa është objekt masiv, ka qenë objekt masiv, nuk hyn te kategoritë e objekteve të veçanta. Një objekt masiv ndërtoheshin atë kohë një 5-vjeçar, ndërtohet rreth 50.000 apartamente në vit për strehimin e popullatës e për rrëmër. Kështu që ishte një ndërmarje e madhe dhe konsideroj që nuk ishte e kollajshme për gjendën ekonomike të asaj kohe që banesa të kalonin një cak normativ investimesh. Ndërtesat me skelet kanë pas një kosto më të lartë se sa ndërtimet me muratur mbajtëse tulle, për arsye se konsideroheshin hekuri dhe betoni materiale deficitare, jo lënda e kallëpet e betonimeve me lëndra e drurit deficitare, e kështu me radhë. Para viteve 90, kohën e socializmit, dominonte një urbanistikë racionale. Ajo kishte kanunet e veta dhe ju dha mundësinë, i dha mundësinë shtetit atëherë që të hapte lagjet e tëra banimi, të cilat ne jemi dëshmitarë, domethënë kanë pasur hapësira goxha të mëdha nga ndërtimet nga njëri ndërmjet tjetrit mes tyre kështu me radhë. Pastaj një pjesë e mirë e këtyre vendeve të lira u zonë me pretendime të pronarëve, të ish-pronarëve. Një pjesë e tyre u braktisën. Filloja fushata e qofte gjinve, ndërto baraka ande e këtej. Dhe më thënë ishte një katraur që jo vetëm e shëmtoj qytetin, por edhe qik jenizoj qytetin. Kështu që dora dorazi filluan të bëhen qik më vonë, dhe pastrime, lirime të sheshqeve, por gjithmonë presioni ekonomik, presioni financiar është shumë i madhë. Më pas pastaj, Tirana zhvillua në përmjet studimeve pjesore dhe studimi i parë urbanistik, a i që quhet plani o regullues i qytetit Tiranës, ku vendoseshin piketat thelbësore për zhvillimin e qytetit, është hartuar për një periudhë rreth 5 vjetë, ka filluar në 85-ën, dhe është miratuar në 90-ën nga kryeministja sakoj që quhej Adil Çaçani. Këtu përcaktoheshin edhe skema rrugore që rrethonte sheshin qendror. Ishte ajo që quhej unazë e vogël, këtu është përcaktuar, dhe qarkullimi lejohej prapë në të bëhej nëpërmjet sheshit qendror, po kryesisht e mbante unazë e vogël, ajo që dhe sot është realizuar pjesërisht, jo e gjitha, tamam. Mbas unazës, për te qendrës, po në periferit qendrës që quhet hapësira mbas unazës, u studiuan, u projektuan dhe u ndërtuan disa objekte banimi, si që janë kullat nëndkache,